3, 4, 5, a shkojme? Një! Okej, okay, jemi bashkë me bendin, këtu dy koriku, unë e di dhe besoj dhe uroj që kena me pas një atmosfer të mirë. Sa kong? Do t'i bëjmë 3 kong, po e bëjmë një, e kryjmë e prezentojmë dytën. Okej. Okay. E kryjmë e prezentojmë tretën. Okej. Okay. Anë një atë gjysore pauzi, tërën e dytën dhe e bëjmë anë një atë dy kong tjera dhe da. Okej, okay, okej. Okay. Atëre... E ju lutem nalin televizionet se jem të këndu tash. Edhe e lusim Ramizin le të nalë maqinat se përkëndojmë. E shafroma pak zëm, kjutna, të flokt. Zëm, ajta dhe pak. Bravo! Hey! Falenderit për aplauzin në shtëpia që një të bëjë. Tani do të shkojmë me një këngën e dytë, që është kënga shkon për gjithë shqiptarët, që janë shumë patriota. Domthonë, është kënga e versionit Xhamadanit Via Via, po e bim në versionin tonë. Edhe ju lutem për 5 minuta, ndëgjes të kësaj këngëje. Thank you.
Serbia, është Kosova, është Shqipria, rresi zemës qytelia, a në marë. Të gjitha do i duroja, ka se lutur t'i shikoja, dhe fëmijët të gjithë losin, a në marë. Mosë ja prekni lumturi, mosë ja prekni dashuri, dhe askush mos ta provo, se na nas ju lejo. Versioni i këngës Sy të shuj si himni ju në shuj u boj flamurit, i kënduar për i Land Rich, është një zezak fëk dreda si une, e këndon Hello, is it me looking for, këngë i dashuri se bukur shumë, ne kemi bërë patriote këtë këngë. Shkojmë me një këngë shumë të bukur edhe të veçantë që me këtë këngë i përshëndes gjithë fëmijët e Kosovës. Edhe kjo është kënga e dy korikut, edhe shumë e bukur me në gjuhë. Përshëndesim qikat. E, për cilat qikat? A, tonat, gjithsesi, i përshëndesim. Dhe djallin e Fatos. I përshëndesim fëmijët tonë në të partë, ma ndjej fëmijët e gjithë Kosovës, dhe fëmijët e gjithë kopshteve. E po, me këtë rast, shfryzoj rastin, ta përshëndesim Ulenin, është njeni pej njerëzve grejzë. Në më thonë, e Uleni është lupë që i këtë rast si grejza. E ki so këtu, so atje, a i na mund tonë, na e bën këto, kejtë është si menager gjysi uni. Labit, do të me bo një kontratë me ty mandi për menageri bendit mu bo. Pas andi, urimin të përshëndetet që kënë fund kreta, e ki po alë zakonisht. Me këtë rast, shfryzoj rastin të përshëndes mamin të. Dhe falenderoj që më ka bo, se më ka bo të mirë. Oke, falenderoj mas andi. 1.90 m. Lepurashe.
jetoj lepurash. Komari van kikiriku, komari van kikiriku, jeli van miau, lupa van mu, lupa van mu, matia van mu, matia van mu, komari van kikiriku, komari van kikiriku, jeli van hau hau. Fumia ti dal cifa caccia, e pure cedi. Edhe ljope, për me shumë tjetoj, lepuroshe. Mi e ti dojnë qita e kafshë, e pune qenir edhe ljope, për me shumë tjetoj, për me shumë tjetoj. Sa brej fejzu lao! Okej, okay, një pausë shkurtë të këthejrë, sërë. A, mujën e... A, fa ndjetë. Mujën i doar për pykje, mujën e jetë kështot.